Të dhënat e qendrës kosovare për studimet të sigurisë tregojnë se vetëm nga Kosova në periudhën 2013-2014, 294 individu bashkuan organizatave terroriste në Siri dhe Irak. Nga viti 2015 deri në vitin 2018, kësaj shifre ju bashkuan edhe 82 persona tjerë. Shumica e shteteve të Ballkanit vazhdojnë të përballen me problemin e ekstremizmit të dhunshëm fetar. Në rajon janë rreth 900 persona duke përfshirë luftetarë të huaj, gra e fëmijë që udhëtuan drejt Sirisë dhe Irakut për t'u bashkuar organizatave terroriste. Këto të dhëna u publikua në konferencën me titull Ekstremizmi i dhunshëm në Ballkanin Perëndimor, organizuar nga Programi për Menaxhimin e Konflikteve dhe Fondacioni Berkov. Sipas Engjëllushe Morinës të Fondacionit Berkov, veç ideologjisë një nga shkaktarët kryesor që kanë ndikuar në radikalizimin e të rinjëve të Ballkanit, është edhe mos funksionimi si duhet të institucioneve shtetërore në nivel lokal. Faktorët që i ndihmuan ekstremizmit të dhunshëm janë dallimet në ideologji dhe identitetin fetar, institucionet jo funksionale dhe humbja e besimit në institucione shtetërore, por edhe ato fetare. Cilësia e edukimit dhe niveli i edukimit fetar është një faktor tjetër, siç është edhe papunësia, ndonse jo ndër shkaktarët e parë, sidomos tek të rinjët. Ekspertët po ashtu theksuan se shkaqet tjera që sollën ekstremizmin janë aktivitetet e pakontrolluara të disa organizatave jo qeveritare, institucionet paralele fetare në disa vende, si dhe rrjetet sociale. Por sot, kur organizata terroriste ISIS është drejt shuarjes, Ballkani ndeshet me një rrezik tjetër. Kthimi në shtëpi luftëtarëve të huaj duhet të vëzhgohet me kujdes, thot Skender Përteshi nga Qendra Kosovare për Studime të Sigurisë. Kthimi i tyre në Kosovë dhe në rajon është me rrezik, sepse ata mbas vete e bin një përvojë shumë të madhe që kanë pas në luftë, mbas vete e bin një ideologji ose një nivel shumë më të madh radikalizmit që e kanë marrë vendet ku kanë qenë. Mos harrojmë se këta në momentin që kanë ndënë Siri në Irak kanë krijuar një rrjet ndërkombëtar terroristë, që kanë kontakte jo vetëm me shqiptarë që kanë qenë aktiv atje, por edhe me individ prej vendeve të tjera të Lindjes Mesme dhe vendeve të tjera të Evropës. Edhe nuk e di arsyet sepse realisht janë këtu. A janë këtu që me të vërtetë i kanë rënë janë kundër ideologjisë përgjithshme ose kundër vendimit që e kanë marrë, apo janë këtu për shkak se kanë qenë zgjënjur me vetësisë të organizatë që nuk ka mujt me imrit qëllimet e tyre në përgjithësi. Riintegrimi i këtyre personave do të kërkojë kohë dhe vullnet të institucioneve dhe shoqërisë. Megjithatë, Engjëllushe Morina nga Fondacioni Berkov mendon se ky proces është sfidë e madhe, duke ditur se faktorët që çuan në ikjen e këtyre personave në zona lufte nuk janë përmirësuar ende. Procesi integrimit nuk do të thonë vetëm arrestimi edhe procesi gjyqësor i këtyre individëve, kjo është e drejta kriminale është në funksion me njerë. I arrestojnë, i dërgojnë para gjyqit, po plane e tjera të integrimit, si të integrojnë në shoqëni, kur shumica prej faktorve edhe aktorve këtë nuk kanë ndryshu, si që pamë edhe të gjethurat, atyre len shumë për të dëshiru edhe pak për me besu që të integrum të këthyrit kanë mu integru si duhet, ose kapacitetet institucionale janë ato që duhet tjenë për integrimin e këtyre personave. Muajin e kaluar, në Kosovë janë këthyër 130 persona nga vatrat e luftës, shumica prej tyre janë gra dhe fëmi. Rreth po aq persona ishin këthyër në Kosovë në periudhën 2013-2014, mirë po atëherë shumica prej tyre ishin luftetar të huaj. Kosova ka nisur zbatimin e programit të reintegrimit, por ekspertët rekomandojnë më shumë bashkëpunim midis autoriteteve lokale dhe atyre shtetërore. Për Zërin e Amerikës, Burim Gojuli, Washington.